që në spitale mungojnë ilaçet, kjo është pranuar gjithnjë dhe nga vetdrejtuesi i Ministrisë së Shëndetësisë dhe QSUT. Por pak ditë më parë kjo ministri deklaroi se në fund të muajit maj do të përfundonte prokurimi për furnizimin me ilaçe të spitaleve, duke dhënë zgjidhje këtij problemi. Por qytetarët që kanë të afërmit e tyre në spitalin onkologjik kanë denoncuar në alarm në Ora News se janë të detyruar të blejnë të gjitha ilaçet dhe kanë të pamundur ta përballojnë koston e tyre. Jemi tek spitali QSUT-s pranë shërbimit të onkologjikut pas një denoncimi që mbritën në emisionin alarm për sa i përket mungesës së medikamenteve. Ne jemi këtu me denoncuesit për të parë situatën më nga afër. Mungesa e medikamenteve nuk është vetëm rasti sot, është rasti i përsëritur dhe sot po marr vetëm rastin sot, mungojnë të gjitha medikamentet. Sa po kam dalë nga farmacia, un kam prindin tim që është i sëmur dhe vua nga një sëmundje shumë e rëndë, mungon taksoli, mungon karboplatina, të gjitha ne jemi të detyruar të shkojmë t'i blejmë në farmaci që janë rrotu, i gjen, në çmime maramëndse, karboplatina e kam bler 65.000 lekë të vjetra. Por ne nuk jemi njerëz që punojmë me biznese të mëdha, jemi njerëz qytetar të thjeshtë, të cilët punojmë për të siguruar jetesën tonë. Unë do erdha nga qyteti Pogradecit, do kthehem bosh. Por mua më pret një jetë atje. Unë atje duhet ta shpëtoj, si ta shpëtoj? Dhe ky është një problem që mua më shqetëson. Kam gruan. Ka 2 vjet që jam operim, unë jam vitri i kam marr ilaçe 20 ditë. Mas viti 3 asnjë ilaç se kam marr më heceptin, si bë 1200 euro bë 2 flakon. Si thohet. Kan ardhur tun kam marr për ditë. Than jet prante. Kartelen e kimi, kredi e kimi me rregull, un hap për ditë kartel, ma mbyllin për ditë kartelen. Mësohet mua nuk do vin sot, do vin nesër ose vin nesër, nuk do vin sot. I kam prunë orën 3, si mas njerëz 10 vet. Ilaçi marrin këto një dosë rend, që kushton 35.000 lekë, kimio, terapi që quhet. Ajo është shumë ashtu. Në farmacinë e spitalit ajo nuk gjendet. Çfarë ju thonë kë farmacia? Farmacia thotë nuk ka, nuk na sjellin ne ilaçin të këtë lloj. Nuk e di se ç'bën. Ndoshta dhe sjellin, po nuk e di, ndoshta i shesin. Ndërkësh në farmacinë onkologjikut përgjigja që jepet është se mungojnë të gjitha. Ndaj zgjidhja vetëm është që ti gjesh në farmacitë private. Ç'a ilaçi mungon? Po ashtu ta di pakën të marrim në event tjetër. Nuk e di do të bëj tani e kam. Do të thonë se ta e pajë rekretën çabimin. Ku mund të sisni sekond? Për ne mirë. Deri 3 maj ta. Ose deri 2 javë. Ç'a ilaçi mund të që mungon? Që po ashtu ta blemi në event pakën. Mungon shumë. Mungon. Ky është realiteti në një ndër spitalet ku trajtohen pacient me sëmundje të rënda dhe që flet qartë hedh poshtë të gjitha deklaratat që mbeten mediatike për furnizimin e spitaleve me ilaçe apo mjekësi falas.